Të dashur shqiptar, studiuesja e famshme Elena Kocaqi ka deklaruar që grekët janë shqiptar. Kjo është gjëja më e tmerrshme që kam dëgjuar deri tani nga goja e saj. Dhe dua t'ju shpjegoj edhe një herë origjinën e fjalës Adriatik, sepse më në fund e kam mësuar që origjina e lumit Odra në Poloni dhe në Çeki e ka origjinën pikërisht nga Adria, e gjetur tek Ilirët, Venet. Mirë, po në fjalorin e gjuhëve indo-europiane nuk theksohet ku është gjetur për herë të parë kjo fjalë dhe në çfarë sasi është gjetur. Ta shikojmë bashkë se do luani nga mend të kokës. Të dashur shqiptar, fjala Adria është gjetur në të gjitha tekstet e lashta 2698 herë në 2204 tekste në shkëmbinj, në vare, në gur të shenjtë, në tempuj. Është një nga fjalët më të shpeshta të gjetura në të gjithë Mesdheun dhe është gjetur vetëm aty ku ka koloni helene, që ta dini. Në fakt, fjalën ishull e kanë futur rilindasit në gjuhën shqipe, sepse gjuha shqipe nuk e kishte fjalën ishull fare dhe deri në momentin kur u çliruam nga turqit, rilindasit përdornin fjalën nesos nga greqishtja për ishull. Pra gjuha shqipe s'kishte fjalën ishull deri në krijimin e pavarësisë. Si ka mundësi pra që këto tekste me mira prej tyre t'i kenë lënë shqiptarët? Tani, ky është teksti shpjegues në enciklopedinë e Bizantit, dhe aty nuk thuhet që është vend shqiptar. Ky është teksti në helenisht. Kemi parasysh që në momentin që u krijua enciklopedia e Bizantit, perandori ishte nga Dardania. Ai e organizoi akademinë e parë ilire ose helene, quheni si doni ju, sepse ata shkruanin në helenisht. Dhe në qoftë se perandori nga Dardania për një moment vogël do mendonte që fjala Adria do ishte ilire ose shqiptare, me siguri ajo do e gjente vendin pikërisht tek enciklopedia e Bizantit. Pra, ky ilir nga Dardania themeloi, të dashur shqiptar, Akademinë e Bizantit. Dhe këtu është përkthimi në shqip. Adria, një qytet dhe pranë tij gjiri i Adriatikut, që në origjinal është Kolpos, gjiri Adrias i Adriatikut në rastin gjinore. Dhe një lumë me të njëjtin emër sipas Hekateut. Kullotat janë të bollshme për kafshët, pasi ato lindin 2 herë në vit dhe zakonisht kanë 2 të vegjël, shpesh edhe 3 ose 4 keca, kanë pikërisht 10. Ndonjëherë dhe 5 ose edhe më shumë në vit, pra është një hiperbol. Pulat bëjnë vezë 2 herë në ditë, por janë më të vogla në madhësi se shumica e shpendëve të tjerë. Banori vendas dhe banori huaj quhet Adrianos, një lloj si Asianos në Azi, dhe qytetarët quhen Adriates, nga i cili vjen emri deti Adriatikon, që është në rasën kallëzore, një lloj si mali Skardon, Oros Skardon. Gjithmonë, emrat e lumenjve maleve në ilirisht dalin në kallëzore. Ashtu si nga emri Pteleates vjen vera Pteleatikos. Pra krahasohet emri verës si u krijua si formim morfologjik me emrin Adriatikos, në kallëzore Adriatikon. Pra është emri i pastër helen dhe kjo tregon që edhe emri Oros Skardon është emër helen, jo shqiptar, pra ilirët flisnin helenisht. Gjithmonë emrat e maleve, lumenjve dhe deteve dalin në rasën kallëzore në ilirisht dhe helenisht, të dashur shqiptar. Të dashur shqiptar, kjo është me të vërtet madhështore. Filmin për Adriatikun e kam bërë më përpara, por nuk e kisha parë me kaq hollësi çdo element gramatik të këtij teksti, sepse nuk mi kishte ngritur nervat Elena Kocaqi kaq shumë. Pra, unë gjithmonë kam besuar që toponimet ilire janë shqiptare, më ishte mbushur mendja nga mënyra se si ishin shpjeguar në fjalorin e gjuhëve indo-europiane, por po ta lexosh me hollësi burimin e fjalorëve të gjuhës indo-europiane,
që është fjalori i Stefanusit të Bizantit, atje shpjegohet që kjo është fjalë helene dhe gjendet vetëm në kolonitë helene. Kjo fjalë, asgjë kundi tjetër. Dhe sa herë gjendet kjo fjalë? Gati 2700 herë. Jo në latinisht, vetëm në greqisht është gjetur. A kuptoni apo jo? Është fjalë e pastër greke. Dhe ç'është më keqja, pelazgët quhen në helenisht pelazgiotis ose pelazgiotes, por shqiptohet tani në greqisht pelazgiotis. Edhe emri i banorëve të Adriatikut quhet Adriatis në greqishtën e sotme, por në atë të lashtën shqiptohej Adriates, një lloj si Dalmates. Të gjitha janë emra helen. Dalmates është gjithashtu emër helen, që ta dini. Emri Dalmacis vjen nga delme e lirishtes, por është emër helen, si krijim. Dhe tani, të merë. Adriates janë këta njerëzit e detit, që ta dini ju. Kudo. Këta janë pelazgët, Adriates. S'më kishte shkuar në mend kur. Pra nuk është emër shqiptar, gjuha shqipe s'ka patur emrin ishull deri në momentin e çlirimit nga turqit. Rilindasit përdorin fjalën nesos të greqishtes, pastaj futën nga latinishtja insula ishull. Po gjuha shqipe s'ka patur fjalën ishull. Si krijuan shqiptarët këto toponimet Adriates, Adrianos, një lloj si Dardanos, Albanos, kjo pjesa nos është e gjinisë mashkullore të helenishtes. Tregon personin që banon aty. Albanos, Albanoi në shumës. Dardanos, Dardanoi në shumës, të dashur shqiptar, të gjithë janë emra helen. E kuptoni apo jo? Apo ju a ka mbushur mendjen Kocaqi që jeni grek, sepse ajo thotë që grekët janë shqiptar, që nën kupton, shqiptarët janë grek. Grekët u kënaqën. Nuk është e vërtet, ne nuk jemi grek dhe grekët nuk janë shqiptar, kjo dallohet qartë. Me çdo lloj emri në Iliri, me të gjitha mbishkrimet në Iliri janë në greqisht. Jo në shqip, edhe emrat e toponimeve janë helenisht. Adria është emri i lumit Po në Itali, është emër ilir, pra ilirët flisnin helenisht, nëse ky është emri ilir. Ky është emri i pastër helen, ka kuptimin dembel, do ta shikoni në një film tjetër. Adria do thot një njeri dembel. Është një lloj sharje për ilirët nga helenët, por ilirët nuk e dinin ç'do thoshte kjo fjalë. Emri i banorëve pranë bregut quheshte Adriates. Gjiri në helenisht quhet kolpos, jo gjiri nga shqipja, që vjen nga latinishtja sinus, gji. Gjini, nga sinus i latinishtes, nuk ka lidhje fare me kolpos Adriatikos. Inteligjenca kompjuterike thotë që vërtet emri Pelazgiotes ose Pelazgiotis në greqishtën e sotme është formuar një lloj si Adriates, nga Adria. Pra njerëzit e detit në gjuhën ilire janë Adriates, që ta dini, ndërkohë që gjuha shqipe nuk e ka fjalën ishull, e ka futur nga latinishtja. Gjuha shqipe nuk e ka fjalën gjiri i detit, që në ilirisht ose helenisht ishte kolpos, Adriatikon, në kallëzore. E kuptoni se çfarë tmerri është apo se kuptoni? Pra, Pelazgiotes është krijuar një lloj si Adriates dhe ky është zbulimi im dhe pikërisht Elena Kocaqi thotë që kjo vjen nga gjuha shqipe, emri i pelazgëve. Pra, siç e shikojmë, Pelazgiotes është emër grek i pastër. Tani, çfarë kuptimi ka fjala Adria? Nuk e gjen dot inteligjenca kompjuterike dhe i sugjeroj më vonë që lidhet me emrin Odra, emër i lumit në Poloni. Kështu më ra në kokë dhe besoj se kam të drejtë. Dhe unë i sugjeroj se këto forma të ndryshme, Adria në gjuhën e greqishtes së lashtë dhe Odra në polonisht, vinë për shkak të disa bashtingëlloreve që quhen bashtingëlloret e laringut. Bashtingëllorja e tipit H2 ka dhënë A
Hadria, dhe bashkëtingëllorja e tipit H3 ka dhënë O, Odra në gjuhë slave. Pra kjo fjalë gjendet edhe në Spanjë, Adra, gjendet në Francë, emër i lumit Ador, gjendet në Itali, qyteti Adria, ishte qytet i venetëve. Pra venetët flisnin një gjuhë helene, që ta dini. Ky emër gjendet edhe në gjuhën e Avestanit, por inteligjenca kompjuterike nuk e di, megjithatë, këtu është shpjegimi i bashkëtingëllorëve të laringut. Pra H3-shi ka dhënë O në polonisht dhe A në ilirisht ose helenisht. Pra H-ja nistore ka rënë në gjuhën ilire ose helene, quheni si të doni. Pra këtu është përkthimi në shqip. Dokumenti do ta nxjerrët plot nëse ju dërgoni një peticion tek Akademia e Shkencave të Shqipërisë që ata ta pranojnë kandidaturën time, sepse anëtarët e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë janë njerëz të besuar të partisë në pushtet gjithmonë, dhe pozita e tyre nuk ka lidhje fare me shkencën. Tani, unë i sugjeroj inteligjencës kompjuterike që të bashkëpunoj me Qendrën e Studimit të Gjuhëve Indo-Europiane në Leiden, dhe pastaj del që ky emër është i lidhur edhe me gjuhën fenikase. Ky emër gjendet në veri të Afrikës si emër i malit. Nuk kemi një siguri të plotë që emri Adria ka kuptimin mal në gjuhët afrikane, por gjendet si emër Adrar në gjuhën berbere me kuptimin mal. Tani, këtu keni shpjegimin e plotë që kjo fjalë gjendet në gjuhën e Avestanit, gjendet gjithashtu në gjuhë gjermanike si emër i Danubit në Bavari, gjendet në Austrinë e Sipërme Adra si emër qyteti, gjendet si emër qyteti Eder në Hessen në Gjermani, gjendet në Sicili Adranos, dhe ajo që i sugjerova unë, emri i Odrës në Poloni. Të gjitha këto variante janë më të vona. Varianti më i hershëm është pikërisht varianti helen, ku u gjetën 2700 përdorime të ndryshme. Të dashur shqiptar, Elena Kocaqi ju ka bindur juve që ju jeni pellazg. Pellazg është përdorur vetëm në Thesali, ishte një dialekt helen. Dialekti Thesalis, po ashtu është përdorur përkohësisht ky emër si emër i Greqisë, nga grekët. Ne nuk e dinim çfarë ishte pellazgjia, e kemi mësuar nga Enciklopedia Britanike, përpara se sa të ishte interneti. Dhe njerëzit e mi e kanë bler në origjinal 30 volume Enciklopedinë Britannica. Shqiptarët nuk e dinin çfarë ishte pellazgjia përpara se sa të lindte interneti. E kuptoni apo jo? E ka përdorur këtë emër Sami Frashëri, që ne jemi pellazg. E ka gjetur diku dhe ka futur në Enciklopedinë turke që e ka ngritur vetë për herë të parë. Por ai e shpiku nga koka e tij. Pse? Sepse kjo fjalë është përmendur në veprën e Iliadës. Por në veprën e Iliadës janë përmendur me qindra fise në Hellad, me emra të ndryshëm, por atij u bë fiksim Samiut emri Pellazg, sepse një fis shumë i famshëm janë lelegët. Dhe emri leleg lidhet me gjuhën shqipe, lidhet me fjalën lalimata, që në gjuhën shqipe është lajmëtë. E kuptoni apo jo? Leleg vjen nga rënja me fol në gjuhën helene. Dhe lelegët pra janë më afër shqipes se sa pellazgët. Ç'kuptim ka fjala pellazgji në shqip, ore? Po ka patur edhe fise të tjera, për shembull kaukonët. Ka patur edhe fise të tjera të famshme, kaukonët. Kaukonët janë njerëzit nga Kaukazi, në Hellad. Pra nuk janë shqiptar. Kaukonët janë kolon të riardhur në Hellad, të ardhura nga Kaukazi. Pra ka me dhjetra fise të mrekullueshme helene të përmendura në Iliad, por Sami Frashi nuk e lexoi të gjithë Iliadën, s'pati durim të lexonte të gjitha fiset helene, mund të zgjidhte një fis tjetër helene ai. E kuptoni apo jo?
Por atij pëlqeu fjala pellazg sepse ngjan me fjalën pellg të shqipes. Po s'ka lidhje fare. Fare. Pelazgia do të thotë tokë e sheshtë. Sipas fjalorit të gjuhëve indo-europiane. Vend i sheshtë. Në Thesali. Nuk ka lidhje fare me detin. Fare. Në qoftë se ka ndonjë fjalë lidhje me detin, janë Adriates, siç e pat. Dhe jo Pelazgiotis, banorët e Thesalis. Greqia ka pasur shumë emra të ndryshëm. Një emër, ose më saktë emri më i lashtë, është Akaja, do thot ankthi i Demetrës, perëndia e dheut, Ilire. Pra, në qoftë se ju doni ta quani veten më të lashtit e Greqisë, nuk është emri Pelazgji, po është Akaja, emri më i lashtë, jo Pelazgjia. Pra të dashur shqiptar, çfarë emri doni ju nga gjuha helenet? Helenet thonë, merreni more? Bëhuni pjesë e Greqisë, dakord jemi ne, thonë ata. Mirë quani dhe Pellazg veten, në rregull. Fjala Pellazg është fjalë helene. Dhe Elena Kocaqi thotë që grekët janë shqiptar. Në kupton që edhe shqiptarët janë grek, na ka barazuar ajo. Po sikur Iliadën ta kishte shkruar një serb. Tani keni parasysh që gjuha shqipe ka 70% të fjalëve nga gjuhët slave. Është e vërtetë. E nuk e dim a janë të huazuara apo janë vërtet origjinale, po do t'i shikojmë. Shumica e fjalëve në shqip nuk janë as turke jo, as latine, janë slave. Dhe të gjitha toponimet në Shqipëri, përveç emrat të qyteteve që janë helene, Lisos, Lezhë, Dyrakion, Durrësi, Aulon, Vlona, Saranda, do thot 40 në gjuhën greke, 40 ëngjit. Pra, të gjithë emrat të qyteteve, Berati që është Antipater, Gjirokastra që është Antigona, Tmer, të gjitha emra helen, nga fillimi në fund. Emrat e maleve, fushave ishin helene, por rëzëvendësuan me emra slav, emrat e fshatrave. Dhe ta zëm për një moment sikur Iliadën ta kishte shkruar një serb. Bulatovic, fisi i Berishës. Ose Berisha, në rregull. Berisha, a kuptoni, Berisha ka shkruar Iliadën. Edhe mund ta ketë shkruar gjyshi i tij. Dhe tani a do e quante Elena Kocaqi veten Berishiane për shkak të Iliadës? Me emrin e Berishës. Ose do ta quante Elena Kocaqi popullin shqiptar Bulatovian? Po ashtu, a do e quante Elena Kocaqi popullin shqiptar Bulatovian? Nga Bulatovic, sikur autorit ishte Bulatovici i Iliadës. E pra, e njëjta gjë ka ndodhur. Një Helena ka shkruar Iliadën. Emri i luginës është Pelazgiotis dhe ajo na ka bërë ne Pellazg, sepse kjo ngjan me fjalën pellg të shqipes. Domethënë deri këtu kemi arritur dhe ajo ka krijuar partinë Pellazge, Elena Kocaqi. Por i është trashur dhe zëri tani, është bërë si burr. Dhe fillon dhe gërthet në të gjitha studiot dhe u kënaqën grekët. A ka propagandë më të mirë për ta se sa kjo, krijimi i partisë Pellazge dhe krijimi i shtëpisë botuese Dodona? Grekët investuan dhe krijuan shtëpinë e parë botuese private në Shqipëri, Toena. Kur unë merra pjesë në demonstratat e dhjetorit, grekët hapën shtëpinë e parë botuese greke në Shqipëri. Kaq të mençur janë dhe të gjitha stacionet private sponsorizohen nga grekët, që ta dini. 4 në 5 biznese në Shqipëri janë greke në Shqipëri dhe minoritarët kanë marrë kredi me përqindje shumë të ulët nga bankat greke dhe po blejnë të gjitha pronat në Shqipëri, në hundën e udhëheqësve shqiptar. Tani kanë nxjerrë dhe deputet grek në Partinë Demokratike dhe atë socialiste. Plus është dhe Partia Pellazge. Më keq nuk ka se ku të vej. Ju faleminderit për vëmendjen, të dashur Pellazg, mirupafshim në filma të tjerë shkencor.